Personalisht nuk më ka kërkuar njëri të jem avokat, as kam për ta bërë ndonjëherë të jem avokat i askujt. Personalisht nuk kam ndërmend të bëhem prokuror apo gjyqtar. Unë jam deputet në Këshillin e Mandateve dhe Imuniteteve. Aty shikohet vetëm procedura, nëse ka një akuzë konkrete, ka fakte, prova, të cilat i ka depozituar organi procedus, mbështes organin procedus, që të vazhdojë akoma më tej të bëjë hetime të gjithanshme, të bëj nëse jepet autorizimi dhe duhet jepet autorizimi, të bëj kontrole të vendeve të banesës, dhe të marrë masat që ajo çmon për të hetuar me objektivitet të çështje, gjithmonë duke i ruajtur interferencave politike, kam bindjen që këta prokuror nuk kanë interferenca politike, nuk besoj që janë diskutuar në asamblen e Partisë Socialiste dhe këta kanë marrë për zërbalin dhe dalin grejnë akuzë, apo pretendimet dhëna në parlament apo në medjet. Kemi një fakt i cili ka ndodhur, arrestimi i 4 personave me tendenca teksuara kriminale për trafikun e lëndëve narkotike për grup të strukturuar kriminal në Itali, materialet e tyre në unitet me materialet e tjera që ka organi procedus, unë besoj që kanë krijuar bindjen gjithkujt që Partia Socialiste, unë besoj që dhe grupi saj parlamentar, nuk është një ditë e mirë për ta sot, nuk është një ditë e mirë për deputetin Sajmir Dairi, por është një lajm i mirë për shqiptarët që organi prokurorisë po punon në mënyrë profesionale për të hetuar dhe do jetë gjykata ajo që do vendosi për gjithë hetimin procedural që bën prokuroria. Edhe një herë përfitoj nga rasti në përmjetush të bëj thirrje grupit parlamentar të Partisë Socialiste, mos e bëhet mbrojtë dhe ta mbrojë zotin Dairi, po t'i hapi rrugë këtij procesi që e presin gjithë shqiptarët, po dhe partnerët tanë ndërkombëtar. Ju faleminderit.